Këtë të diel, besimtarët ortodoks kujtojnë ditën e gjykimit që Perëndia do t'i bëjë të gjithë njerëzit të gjitha brezave. Sot, gjithashtu është dita kur besimtarët ndërpresin konsumimin e mishit me rastin e fillimit të kreshmës. Për këtë arsye, quhet e diela e lidhur e mishit. Gjykimi i gjenisë njerëzore është një akt dashurie dhe drejtësie i Perëndisë. Të gjithë besimtarët ftohet të fillojnë periudhën e kreshmës së madhe, duke u drejtësuar dhe duke u përgatitur shpirtërisht për kremtimin e Pashkës së Madhe. Besimtarët e mbështesin këtë përpjekje shpirtërore në drejtësinë, në dashurinë dhe në hirin e Perëndisë. Pjesa e Ungjillit që u lexua sot në kishë tregon se kur bëhet gjyqi i fundit i njerëzimit. Zoti do t'i vendosë të drejtën e të djatë të ti në parajsë, ndërsa mëkatarët do t'i vendosë të të majtë të ti në dënim të përjetshëm. Kjo ndarje do të kryhet duke patur si kriter të gjergjen e njerëzve. Gjithashtu, Ungjilli i sotëm thekson rëndësinë që ka njerëzorja, duke hequr çdo barierë, racë, gjuhë, kombë, besim fetar apo status social. Të gjithë njerëzit e të gjitha epokave do të paraqiten si të barabartë përpara gjyqit të Perëndisë. Mesazhi kryesor që transmeton kjo ditë e shejtë është dashuria reale, praktike dhe pa interes për të gjithë njerëzit pa dallim. Çdo të mirë që e bën njeriu, ma keni bër mua, thot Zoti. Kjo e diel tregon se drejtësia nuk është kryerja e disa veprimeve të quajtura të drejta, duke zbatuar disa ligje, por duke dëgjuar dhe zbatuar porositë e Perëndisë, duke besuar në dashurinë e tij dhe mbi të gjitha duke jetuar me shembullin dhe shenjtërinë e tij, pra duke jetuar në marrëdhënien me njerëzoren dhe me Perëndinë.